Ja ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për një pasion që është kthyer në një problem për mua, se po e pyesë tani Ermal Selen, mirëmëngjes një herë, mirë se erdhe, është muzikant dhe koleksionist privat. Kthehet në problem sepse ku do mbash mbi 200 instrumente të kohës që edhe para 200 vjetësh. Megjithatë, si lind një herë ky pasion të koleksionosh vegla muzikore? Nuk besoj se ka koleksionistë që marrin vendimin do bëhem koleksionist sot dhe bëhem koleksionist. Si lind? Vjen një moment që ti shikon që je bërë koleksionist dhe ke disa objekte që ti posedon. Por një spunto sigurisht ka qenë, unë duke qenë që jam dhe muzikant, dhe ndoshta ideja për të njohur më shumë rreth muzikës dhe fillon dhe mbledh instrumenta dhe vjen në një moment që ti je 170 instrumenta muzikore. Unë tërgjithsove që ishe bërë koleksionist, me qënë se ndodh rastësisht, fillimisht dhe më pas, ti e kupton që ke një fond. Atëherë, duke kërkuar për instrumentat, duke u njohur më parë me historinë e Shqipërisë dhe instrumentat përdorur në Shqipëri, fillon dhe gjurmon instrumentat për t'i poseduar. Dhe gjatë këtij rrugtimi kuptova që ishte shumë e vështirë që këto instrumenta t'i posedoja, dhe për më shumë kuptova që një pjesë e këtyre instrumentave nuk prodhoheshin më në Shqipëri, por mund t'i gjeje thjesht nëpër libra. Dhe pastaj fillova të ku është, shkoj ta gjej dhe të negocioj. Tani janë gjitha made in Albania, janë gjitha shqiptare apo janë përdorur një herë? Të gjitha të prodhuara në Shqipëri dhe të përdorur nga instrumentistë shqiptarë. Sa vite ke që merresh me koleksion? Mbi 7 vite që merrem seriozisht i përkushtuar totalisht. Që edhe kërkon ndërkohë origjinën. Duke kërkuar këto instrumenta muzikore. Cili është instrumenti më i rrallë? Atëherë, disa instrumenta në koleksionin tim. Jo më i rrallë, po kush është ajo zemra e koleksionit, se gjithmonë kam përshtypjen që ka një gur kurore. Që e ruan më shumë se sa tjerë. Kam 170 instrumenta. 170. Të cilët ndryshojnë nga njëri tjetri, pra mund të kemi dubla, mund të kemi instrumenta të ngjashëm me njërin tjetrin, por që kanë karakteristikat veçanta sipas krahinës. Nuk ka dy njësoj. Nuk ka dy njësoj dhe të gjithë kanë veçorinë e tyre dhe ne mund të flasim pafund për një instrument, ku është prodhuar, si është prodhuar, sa e vjetër është, kush e ka bërë. Cili është më i vjetri, le të themi? Më i vjetri që unë kam koleksion, se unë mundohem gjithmonë të sjell nga erisi. Është një instrument që quhet kadum. Kadumi është 3 shekullor. Kadum? Po, është një instrument që është përdorur kryesisht nga ritet e kultit. Si kur dëgjoj emrin, mua më krijohet përshtypje, duhet të diçka që i bie si qyp. Me goditje, është i derdhur në bronz, e pajisur me lëkurë baktie sipër. Është instrument i cili nuk prodhohet më në Shqipëri për fat keq, është nga të vetmet mostra që mund të kemi. Ky është më i vjetër, 300 vjeçar. 300 vjet? 300 vjet, është funksional, sigurisht i restauruar dhe për ta kuptuar, është në formën e qypit, në formën e daulles? Pak a shumë, është gjysmë vezor. Gjysmë vezor me sipërfaqen sipërme ka lëkurën e baktisë. Ky është një instrument shumë interesant, pastaj është një instrument. Në cilë zone? Këtë ka përdorur Shqipëria mesme. Po mund të jetë përdorur gjithësisht dhe në Shqipëri, por sigurisht aty ku ndikimi është më i madh, përdorimi i instrumentave është më i madh, aty është dhe përqendrimi i instrumentave. Pra dhe sot që ne flasim, instrumentat veçantë janë krahinat veçanta. Për shembull, unë kam një gajde që është prodhuar në Puk. Kryesisht kur ne dim ne gajden vetëm Skotësi, domethënë, po ja kemi edhe shqiptarët. Ne supozohet që e ka Jugu, ndërkohë që gajdja është dhe në Puk, është dhe në Kukës, është dhe në Mirdit. Pra, ka një shtrirje. Ka ndryshim nga gajdja skoceze, gajdja e Pukës për shembull? Sigurisht. Ka ndryshim. Këto janë ato elementet që studiusit dhe unë bëjnë të mundur që ky instrument i përket Shqipërisë sepse ka këto veçori. Në Shqipëri ne kemi pasur 3 modele gajdesh, 4 modele gajdesh, ndërkohë që sot kemi 2 modele, pa 2 modele tjera janë zhdukur nga përdorimi. Qa është, se mua më bëri përshtypje, cyrle me bukin. Atëre, është një të familje. E pash një moment, po nuk ishte vetëm etiketa. është familja e cyrles, por e pajisur me bukin, ajo bukina është e bërë nga briri i dhis. Bukina është ajo ku frymë? Po, është bërë nga briri i dhis, e përshtatur rishazi te ky instrument.
Pra, në Shqipëri, dhe artizanët, por dhe instrumentistët, bartësit, të cilët kanë interpretuar të instrumente, kanë përdorur gjithë shka, mjete rrethanore, për të krijuar instrumente për argëtim, për gëzime. Tani, atje ku ke gjetë atë kaduk ishte? Kadum. Kadumin, për shembull. Po. Ti të është dashur ti paguash që ti marrësh ton zotrim, apo ta kanë falur, për shembull, çfarë? Një pjesë jam blerë tregun e lirë, një pjesë... Ata që e kanë shitur, ja din vlerën? Ne nuk mund themi që ka një vlerë caktuar. Unë kam bërë një shprehje të funktive dhe thuhet që të ruash kulturën dhe të vlerësosh traditën nuk ka çmim. Pra për te çmimit që ajo ka... Mirë ti që e di, po ai që e shet. Atëherë, ne nuk mund themi të na hapni punë me këtë punë të çmimit se me bilet pa bilet pastaj me datime. Të kanë kërkuar ti blejnë? Një pjesë të koleksionit, apo diçka që ishte veçantë? Në këtë formë që ne jemi, është shumë e supertushme për syrin për ta blerë. Por në moment që gjehen, nuk janë shumë supertushme. Ajo që po thoja... Sepse dhe restaurohen ato. është shumë e rëndësishme që ne të kemi modelet punimit instrumentave tradicional shqiptar. Nuk ka rëndësi sa kushton ky instrument. Ndoshta nuk mund të ketë fare vlerë, por për nga ana studimore, për nga ana etnografike, është shumë e vlefshme që ne të dokumentojmë instrumenta që janë prodhuar në Shqipëri, që sot nuk prodhohen për fat keq më, dhe pse jo të riprodhohen dhe të risillen në jetën artistike. Si lindi ideja e ekspozitës? Do me thonë, kur binde që kam mjaftueshëm dhe tani duhet që t'i ekspozoj? Atëherë, kjo është ekspozita ime e tretë, nuk është e para. Ne kemi të bërë të parën, para 2 vitesh në Tiranë, tek Opera, e dyta është bërë në Prishtinë, dhe kjo është ekspozita e tretë, por risia e kësaj ekspozite, sigurisht interesi është shumë i madh. Dhe nga brezi i ri, dhe nga studentët, është shumë interesant, dhe risia në këtë edicion, po themi ekspozit, është dhe bërja e katalogut, i cili është mundësuar nga Ministria e Kulturës. Tani i kemi të dokumentuara, janë të ilustruara. Dhe katalogu është shumë herë më jetë gjatë, se sa një ekspozit, një pjesë. Më kryesore. Më përpara përmenda që një pjesë në dubluar dhe për efekt dhe shikueshmërie, por edhe për efekt kostoje, është bërë më minimizuar dhe është dhënë një pasuri e përgjithshme e instrumentave që unë posedoj. Është çiftelia më domethënë si instrument yni apo lahuta, për shembull lahuta, themin e lahuta, po lahutën e ka edhe serbi. Ndan të njëjtin mendim me mua apo ja fus kotën? Nuk e ndan, okay, ja futa kot. Atëherë, unë në koleksion kam një instrument shumë interesant i cili quhet unguar. Si quhet? Unguar. Unguari është i njëjti instrument. Frymor apo metela? Metela, si çiftelia. Ka pothuajse të njëjtën përmasët, njëjtën mënyrë ndërtimi, por ndryshon shumë pak në dimension. Unguari është instrument që është përdorur në Shqipërinë e Mesme dhe nuk quhet çifteli, por quhet unguar dhe është përdorur kryesisht në shoqërimin e këngëve polifonike. Domethënë ka ndryshim thua ti, e morë si shembull që lahuta jon ndryshon nga lahuta e serbit, se që e kanë ata. Çiftelin, po flas në këtë rast, pra do thotë që flasim për të njëjtin instrument, me emërtim të ndryshëm, të përdorur po dhe prodhuar po nga shqiptarët. Pra, do thotë që emërtimet ne mund t'i kemi më të hershme, më të reja, por kjo nuk do thotë që të instrumenta nuk janë prodhuar në Shqipëri. Ndërkohë që për lahutën, këtu nuk le të flasësh. Jo, pse është ai halli UNESCO të ta mbrojmë? Jo, lahuta, mund të them me plot gojë që dhe krenar do të jemi për këtë pjesën, që është instrumenti më domethënës në Shqipëri, sepse është shoqëruar cikli i kështnikëve, këngët e Muit dhe Alilit, dhe këto, pra ky cikël kështnikësh dhe gjithë baladat dhe historia e Shqipërisë është trashëguar gojarisht me instrumentin e lahutës. Pra ndërkohë që lahutari shoqëron këto epose me lahut dhe këndon dhe ka lahutar që di nga 1000 vargje, 1000 vargje. Deri kur do rri ekspozita hapur një? Është e hapur me datë 15. Ndërkohë vazhdon kërkimet për të gjetur të tjera instrumente? Sigurisht, kjo është një mini projekt për të zgjeruar më shumë. Tani është kthyer në misionjet, ë? Ndoshta po. Por promovimi i këtij koleksioni duhet të jetë dhe jashtë kufive, sepse shqiptarët nuk jetojnë vetëm kufive, brenda kufive të Shqipërisë,
Por shumë e rëndësishme është dhe dokumentimi i disa artizanëve të cilët vazhdojnë akoma të prodhojnë të instrumentet, kejnë dje bërjen e këtyre instrumenteve dhe... E trashgojnë? Ke informacion nëse ka të rinjë të interesuar që në trashgojnë? Për shkak dhe mos përdorimit të instrumenteve, ka rënë dhe interesi i bërjes të këtyre instrumenteve, por shumë e rëndësishme është dhe bartësit të cilët interpretojnë të instrumente, Desa i po nuk u luhet në të. Duhen dokumentuar si prodhohet dhe si interpretohen të instrumente. Modelin se si janë prodhuar ne e kemi, thjesht do ta çojmë më tej. Ishte shumë e thjeshtë që ishte këtë mëngjes. Na vjen mirë ka njerëz si ty që vazhdojnë dhe kanë këtë pasion se duhet të mbash fort frymën, duhet të vazhdosh shumë gjatë në këtë rrugë, të kesh nerva, të kesh para, po të kesh dëshirë dhe pasion pa parë. Pak reklam dhe kthehemi të flasim për naftën, për pasuritë nën toksore, mbi toksore, energjinë, për një qasje tjetër që duhet ndaj energjisë me Dael Dervishin, vetëm pas pak.